Alban, të përshëndes, sa shumë i ka dëmtuar fermerët mungesa e shirave, mungesa e ujit për këtë sezon? Dhe çfarë kanë gjetur ata si një zgjidhje alternativë? O, duket se në një farë mënyrë kanë shpëtuar në momentin e fundit, sepse mbrëmjen e djeshme ose ditën e djeshme kanë nisur rreshje shiu, të cilat kanë zgjatur vetëm për gjatë natës. Pra kanë vazhduar për gjatë orëve të natës, por duhet thënë se ishin rreshje të shumë pritura nga shumë fermer, nga qindra fermer në fier, të cilët nuk mund të kryenin vaditje nga sistemi i vaditës, pra nuk mund të merrnin ujin nga sistemi i vaditës, qoftë për faktin se në parcelat e tyre bujqësore kanalet e treta që quhen kanë qenë të bllokuara dhe vazhdojnë të jenë të tilla, pra nuk e bëjnë të mundur aksesimin në sistemin e vaditës. Ndërkohë që nga ana tjetër bëhet fjalë edhe për kultura të tilla si gruri dhe elbi, të cilat duan një vaditje delikate, nëse do të shprehemi kështu të paktën më kanë sqaruar inxhinierët e drejtorisë të bordit të kullimit të thjer. Pra janë kultura të cilat mund të vaditen vetëm nëpërmjet shiut, pra është vaditja ideale për këto kultura sepse ndryshe do të dëmtoheshin. Pra në mënyra të tjera të vaditjes me pompa uji apo me ujë me presion nga tubacionet që i marrin nga sistemi i vaditjes. Kështu që kanë, le të themi, kjo periudhë nuk ka sjell dëme të mëdha, por ishte një fazë delikate për grurin kryesisht, për të mbjellat me grur të cilat duhej të vaditeshin. Por a ka patur dëme? Duhet thënë është se thatësi. Deri tani nuk janë raportuar dëme, sepse dëme do të shihen, sikurse më kanë komunikuar edhe fermerët në sezonin e korrjes së grurit. Vitin e kaluar ka patur dëme në rendiment dhe në cilësinë e grurit, pra në cilësinë e produktit, për shkak të thatësirës, për shkak të shiut që erdhi jo në momentin e dur, jo në momentin kur bima e kërkonte, por në një moment tjetër dhe gjithsesi në sasira të pakta. Ky vit ose të paktën vitet e fundit kanë bërë që për shkak të thatësirës, pra ky dimër, posaçërisht veçanërisht ky dimër ka qenë tepër i thatë nga pikpamja ose nga sa i takon interesit të fermerëve, sepse nuk ka patur rreshjet e dhura në kohën e dhur për të kryer vaditjen tokat bujqësore. Duke bërë kështu që sistemi i vaditës në Bashkinë e Fierit, të paktën flasim për Bashkinë e Fierit, të funksionojë edhe gjatë dimrit, që në fakt duket e çuditshme dhe jo nuk është një praktikë e cila ka ndodhur më parë, por që duket se do të vazhdoj për shkak të ndryshimeve klimaterike dhe për shkak të nevojës që kanë të mbjellat, flasim për fjerin, për një qark i cili ka bujësit intensive, pra ka aktivitet të intensiv bujqësor, ku të kërkohet vaditje edhe në dimër për disa kultura bujqësore, jo për grurin, si kurse thamë, por kryesisht për perimet në fusha, apo edhe për serat, si përfaqet e cilave janë shtuar. Ndërkohë ti ke marrë në interviste edhe një inxhinier uresh, gjithashtu administratorin e njësisë Fraku, të cilët flasin pikërisht për këtë problematik dhe se si mund të zgjidhet apo çfarë dëmësh mund të ketë, por gjithashtu ka marrë intervistë edhe vetë ata që janë të prekur drejt për drejt nga kjo gjë, fermerët. Ndjekim. Fermerët. S'ke pasur, s'ka bërë ndonjë thatësi, s'ka bërë si vjet. Si vjet si mendon? Ka qenë e rëndë thatësira, ka qenë e rëndë? Si vjet po. Sa ke mbjell vet? Unë grur kam, sot për sot grur dhe jonç. Do mbjell edhe një hektare gjysëm misër edhe. Si rallë në njerë. Dhe e shkërkur ujtë e vaditjes, ja i s'ka mbura si njerë. Do me thënë, po ndryshojnë këto stinët e vaditjes ose sezonet e vaditje, ka ndodhur më përpara që ju të kërkoni vaditje në djemë? Rase shumë të ralla, po ka ndodhur. Me ndryshimin e kushteve klimatarike, është domosdoshme që ne t'i paraprim situatave, që të kemi një sistem vaditës sa më të mirë, me qëllim që të rrisim nivellet e vaditjes në tërë si përfaqet, duke parë vazhdimisht ne veshtojmë si përfaqet. Ja, si që shikoni dhe tani, ne kemi mjetet e bashkisë, cilët po bëjnë pastrime kanalve për të rritur si përfaqen, mirëmbajtjen. Kjo është shumë rëndësishme, bile ne jemi zonë të për rëndësishme, e cila ka nevojë si në sektorin në kulturat perimore, do me në frutore. Ndryshimi i klimës dhe thatësira ka bërë që po detyrojnë që të gjejmë zgjidhje të tjera, domethënë. Si nga kanalet vaditës edhe me anë të ngritjeve mekanike me pompa. Ne mundohemi bëjmë tonë që të karikojmë gjithë kanalet vaditës, pasaj fermerët gjejnë zgjidhjet e tyre me anë të pompave, që është bërë domosdoshme vaditja edhe në këtë periudhë. Falboni, ndoj që në faktë të dyja palët se çfarë thonë dhe mënyrën se si e trajtojnë
dhe se si e shojnë këtë problematik. Në fakt gjithmonë urojmë që për fermerët të ketë një zgjidhje pasi në fund ditës jo vetëm është buka e tyre, por janë prodhime që i shërbejnë gjithë shoqërisë, kështu që është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Unë falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë.